بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شكوستن دروار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پاچه مشيرا مرسيت بغاتيت الله عز وجل چوفشن بيو دن بفاميليت توايا. تاكويمي نمسيون تون كوي درغواري عليه الصلاة والسلام نرفن دي كسوي راضة اكيمي نرفن چه اشت نيلي ديسكوتيمي از دو پري پیغمبر وط پرزجيدور تا الله عز وجل. محمد علیه السلام në hadithin që shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në koleksionet e tyre nga Ebu Hurajra radhiyallahu an, tregon që Ademi dhe Musa alayhi salatu wasalam u takuan. Dhe Musa alayhi salatu wasalam i tha Ademit: "O Adem, ti je babai i njerëzimit. Allahu azza wajel të krijoi ty me duart e tij. Dhe ai vet e futi gjallërinë dhe jetën tek te." Dhe i urdhërojnë melekët që të binë ty në sejde. Dhe Allahu Azza wa Jalla të privilegjoj shumë. Ti gabove, bërë një mëkat dhe si shkak i mëkatit tënd, na përzoni Allahu Azza wa Jalla të gjithë neve nga gjeneti. Ndalët Ademi alayhi salatu wasalam dhe i përgjigjet Musaut duke i thënë: "O Musa, ti ai që Allahu Azza wa Jalla të ka përzgjodh dhe të ka folur drejt për së drejti pa ndërmjetësues. Dhe Allahu Azza wa Jalla ta ka zbrit të vratin, librin e ti të shajt. Dhe Allahu Azza wa Jalla ka dhenë shumë të mira. A nuk e ke gjetur në të vrat se Allahu Azza wa Jalla ka përsaktu çdo gjë para se të na krijoj, para se të më krijoj mua?" Thot: "Po, e dije që Allahu Azza wa Jalla kur e ka caktu mëkatin që e ka cek në të vrat, e ka caktu para se të krijohesha une. E ka caktu kryrjen ati mëkatit. Kështu që mos më qorto për diçka që une nuk kam në dorë asgjë në te. Do thot, mos më qorto mu dhe mos më zi për të madhe për një gjë që nuk kam mundësi që të iki asaj që Allahu Azza wa Jalla e ka përcaktu për mu." Dhe Muhamedi alayhi salatu wasallam thot: "Fa haja Adamu Musa." Dhe pejgamberi jon Muhamedi alayhi salatu wasallam thot: "Ademi kishte argument më të fort dhe e mundi Musaun në argumentim." Kjo është rrëfimi që pejgamberi alayhis salam u tregoi shokëve dhe rrjedhimisht dhe neve, e që në këtë tregim po e shohim që mes dy pejgamberve të përzgjedhur të Allahut azza wa xal, Musaut dhe Ademit alayhis salatu wasalam, kishte ndodh dhe kishte ngjoh ky diskutim. Kushtimisht po e themi ky polemizim me të butë. Dhe Musa alayhi salatu wasalam me momentin e parë që ishte taku me Ademin, e gjithë kjo është do thot pas vdekjes së tyre, në momentin e parë që ishte takuar kishte filluar që të flasë se pse na nxorë nga xheneti, se ti ishe baba jon, nëse ti qëndroje aty dhe ne do të rriteshim dhe do të lindnim në xhenet, pse na nxorë? Dhe kjo tregon që Musa alayhi salatu wasalam sa ishte i përmaluar për xhenetin, saqë malli i tij aq i madh te i kaloi edhe atë argumentueshmërinë e fuqishme të tij dhe nuk kishte argument fuqishëm për këtë që e kërkoi. Dhe për këtë Muhamedi alayhis salam thotë që Ademi kishte argumentet më të forta. Fillimisht dëshiroj që sikur se e kemi përmendur vazhdimisht në emisionet tona, dhe ajo është, do të thot, bazë e pandryshueshme e fesë Allahut azza wa xal, se çështjet të cilat kanë ardhur përmes librit të Allahut apo sunetit të vërtetë të pejgamberit alayhi salatu wasalam janë çështje të vërteta që kanë ndodhur realisht, dhe në to nuk ka mundësi që të ketë diçka nga pavërtetësia apo nga iluzioni dhe kështu me radhë. Për këtë ne besojmë që Ademi alayhi salatu wasalam dhe Musau alayhi salatu wasalam janë takuar dhe kanë gjatë ky diskutim dhe ky polemizim mes tyre. Dhe kjo padyshim që është si rezultat i imanit tonë të fshehtën që e besojmë ne të fshehtën dhe gajbin, dhe çdo lajm që vije përmes Allahut dhe pejgamberit
Alihi Sallatu Wassalam, për neve është e vërtet dhe vërtetësinë e saj nuk kemi fare hamendje dhe kjo bindje jonë është e paluhatshme. Sepse në atë moment që ne dyshojmë, dyshimi jonë bie ndesh me vetë besimin tonë. Allahu Azza wa Jall ka tregu për librin e tij, rrjedhimisht për fen që e ka zbritur, ka thonë la raybe fihi, në të nuk ka fare dyshim. Që do thotë, në moment kur vjet dyshimi për vërtetësin apo drejtsin e asaj që gjindet në fen e Allahu Azza wa Jall, atëherë imani nuk ka mundësi që të shëndroj aty, sepse nuk bashkohet dyshimi dhe imani. Komponenti kryesor i imanit është bindja, me momentin që nuk ka njeriu bindje, yakin, atëherë nuk ka iman. Për këtë, dyshimi e largon bindjen. Bindja, ekzistimi i saj, e përze dhe e mënjanën dyshimin. Dhe Allahu Azza wa Jall në fillim të Kur'anit ka treguar që libri që e kemi zbritur është pa pikë dyshimi i vërtet. Dhe çdo gjë që gjendet në te, nga urdhëresat apo nga lajmet, dhe gjithashtu çdo gjë që tregon pejgamberi alayhi sallatu wasallam, qoftë nga urdhëresat, ndalesat apo nga lajmet, janë të vërteta, janë të pranueshme, janë të drejta dhe kështu me radhë. Për këtë nuk na lejo që të kemi jo kontestim, por fare dyshim nuk kemi për vërtetësinë e atyre që na ka treguar Allahu Azza wa Jall apo na ka lajmëruar Muhamedi alayhi salatu wassalam. Dhe për këtë është e patjetërsueshme që ta kuptojmë këtë bazë, që të gjithë ne dhe ta dim se nuk ka mundësi të bashkohet dyshimi dhe imani. Nuk ka mundësi të bashkohet bindja dhe të njëjtën kohë dyshimi për një çështje. Ne ose jemi të bindur ose kemi dyshime. Në momentin që kemi dyshime nuk kemi bindje dhe bindja është shtylla kryesore e imanit. Atëherë rrjedhimisht ai që nuk ka bindje në çdo gjë që ka treguar Allahu dhe pejgamberi alayhis salam, qoftë nga urdhëresat, ndalesat apo edhe nga lajmet, ai njëri duhet që ta korrigjoj imanin, besimin e tij. Kthehemi tek ngjarja. Kjo ngjarje po do thotë ky rrëfim i Muhamedit alayhis salam po tregon që në jetën e Berzahut, në jetën pas vdekjes, është takuar Musau dhe Ademi. Që do të thotë, njeriu me kalimin në jetën e varrezave nuk do të thotë që përfundon jeta e tij. Vetëm se përfundon jeta e tij fizike. Tashmë shpirti i tij është i gjallë dhe nuk vdes dhe vazhdon që të ketë edhe ai disa lloje të ose të kënaqësive ose të vuajtjeve, ndërsa trupi i tij qëndron në varreza deri në ditën e ringjalljes. Që do të thotë realisht trupi vdes, shpirti nuk vdes. Në momentin që del shpirti nga trupi, atëherë ndodh fenomeni i njohur me emrin vdekje. Për këtë, me momentin që ne vdesim, nuk do të thotë që jemi asgjësu, jemi shkatru dhe nuk ka asgjë më. Jo, pas vdekjes fillon një fazë tjetër e jetesës. Njeriu jeton në disa faza, derisa të arrijë xhenetin e amshueshëm dhe vendin e paqes, apo derisa të përfundojë në zjarr dhe dërim të Allahut Azza wa Jall. Faza e parë është jeta e tij në barqet e nënave, pastaj faza e dytë është jeta e tij në, do të thotë, në sipërfaqen e kësaj toke, pastaj jeta e tij në barkun e tokës, do të thotë në varreza, dhe pastaj faza e katërt është kur ringjallen në ditën e gjykimit dhe të mirët përfundojnë në xhenet dhe të këqinjët, kriminalët, mizorët, pabesimtarët përfundojnë në zjarr të xhehenamit. Do të thotë këto janë fazat, etapat e jetesës. Kështu që kur njeriu bartet nga kjo jetë në jetën tjetër, faktikisht ai duhet që ta kaloj jetën e berzahut, që quhet me terminologjinë islame, jetën e varrezave. E sa është ajo ne nuk e dim, por për këtë kemi informata të shumta nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhis salam dhe konsenzusi i dietarëve prej kohës së Muhamedit alayhis salam deri më sot, se njeriu në jetën e varrezave nuk shkatërrohet, por ai është në një jetë mes dyjave. As nuk është në jetën e kësaj bote, as nuk është në jetën e amshueshme të ahiretit, por është një fazë mes atyre dyjave. Që do të thotë, në jetën e kësaj bote kishte mundësi që të veproj mirë, dhe në jetën e amshueshme të ahiretit nuk ka mundësi që të veproj mirë, por atje ka llogari, ndërsa mes këtyre dyjave, kjo zona mes këtyre dyjave neutrale quhet jeta e varrezave, jeta e
e berzahut si pas terminologjis islame. Në këtë jetë të berzahut, shpirtrat takuhen, vizituhen dhe nxanë me ta shumë gjërat të ndryshme që ne nuk kemi informata për te, janë qështje e fshet, e gajbit, por ne e besojmë atë që ka pohuar Kurani dhe suneti pejgamberit a.s. se në këtë jetë në berzah ka kënaqësi dhe ka vuajtje, ka shpërblim dhe ka dënim. Pejgamberi a.s. në hadithin e Ibn Abbasit, që është i vërtit, përmend se kishte kaluar pran disa varreve, konkretisht pran dy varreve, dhe kishte treguar se ata janë duke vuajtur dënim për shkak të mëkateve që i kishin vepruar në jetën e kësaj bote. Që do të thotë, pejgamberi kishte pohuar se ata janë duke u dënuar dhe kishte ndërmarrë një hap që t'u lehtësoj atyre sadopak dënimin. Dhe në të kundërtën, pejgamberi alayhisallatu wasallam tregon që varri ose është kopsht prej kopshteve të xhenetit ose është një grup nga grupat e zjarrit. Që do të thotë i miri, besimtari, ai që ishte i nënshtruar ndaj Allahut Azza wa Jall, fillon që ti shijoj dhuntit dhe mirësit dhe kënaqësit e xhenetit që nga varri i tij dhe thot ashtu siç ka përmend Muhamedi alayhis salam, ai thot o Zot shpejtoje kiametin, që të vijë ai moment dhe të futna në xhenet, sepse vetëm është duke i shiju ato kënaqësitë e xhenetit duke i parë. Ndërsa pabesimtari, pejgamberi alayhis salam përmend që ati hapet një dritare dhe është e zjarrin dhe vendi ku ka me shku dhe e shijën një pjesë të ati dënimi në varën e ti dhe ai thot o Zot mos e bër kiametin asnjëherë sepse e din se çfarë ka me vujt atje, është dënim shumë më i madh se sa ai që e vunë në varrin e tij. Dhe Allahu Azza wa Jall përmend për faraonin se ai dhe familja e tij që ishin jo besimtar, paraqiten para dënimit dhe zjarrit të xhenemit çdo ditë mëngjes dhe mbrëmje. Dhe ajo paraqitje ka të bëjë me jetën e tyre në varreza, sepse pas përfundimit të jetës në varreza, ditën kur ringjallën, ata do të futen në zjarr të xhenemit përgjithmonë, ashtu siç përmend edhe Allahu Azza wa Jall në Kur'an. Për këtë jeta e berzahut, jeta e varrezave është një jetë që pa dyshim ka në të dhunti dhe ka në të dënim, ka në të shpërblim dhe ka në të dënim, por ka mundësi që besimtari të dënohet për shkak të disa mëkateve të tij në jetën e varrit, por që ato të jenë si shpërblim për te në aspektin që i falen mëkatet me atë vuajtje dhe atë dënim që e përjeton jetën e varrezave. Që do të thotë, është njëri nga stacionet e shlyerjes së mëkateve edhe vetë qëndrimi në varë dhe disa nga sprovat e saj. Por tema ju nuk është kjo, por vetëm e përmenda si parathënje që ta kuptojmë se jeta e varrezave nuk do të thotë që ka përfunduar çdo gjë. Dhe njerëzit kanë shumë bot kuptime të gabuara lidhur me jetën në varreza dhe mendojnë se është rahatu pasi që ka vdek, apo në këtë dunja nuk ka rahati, si të vdes njeriu në varreza ka rahati, jo. Njeriu realisht prej pas vdekjes e tutje fillon që ta kuptoj realitetin e vërtet të jetës në këtë botë dhe realitetin e pa mohueshëm të ahiretit. Dhe se ajo çfarë i pret ata pas vdekjes e tutje është diçka shumë më e vërtet se ata që kanë pas mundësi ta parafytyrojnë apo të jenë të bindur aqë sa duhet për te. Për këtë njëriju pas zëvdekes e kuptojnë realitetin e premtimeve të Allahut Azza wa Jall dhe të pejgamberit alayhis salam, po gjithashtu edhe të kërcnimit dhe tërheqjes së vërejtjes që Allahut dhe pejgamberi alayhis salam ja bënin atyre. Për këtë jeta e varrezave është një jetë që ne do të thotë nuk kemi mundësi që ta perceptojmë me shqisat tona, nuk është një jetë fizike, por është diçka përtej saj, dhe aty nuk ka mundësi që të zbulohet asgjë vetëm se me anën e shpallis. Me anë të shpallis kuptohet se çfarë ndodhën te. Ndërsa nuk ka mundësi që të kuptohet duke vendosur, do të thotë, mjetet caktuara që ne e shohim se çfarë është duke ngjarë të varrosurin, apo ta nxjerrim atë pas një kohë të arrivarosim dhe ta shohim se çfarë ka ngjarë. A është shpërblyer apo është dënyer? Këtu sa nuk ka mundësi që t'i kuptojmë sepse ajo është jetë përtej jetës fizike e që tash prej aty e tutje do të thotë ne vetëm i dorëzohemi tërësisht lajmeve të Kur'anit dhe të Sunetit pejgamberit alayhis salam dhe nuk kemi çësje dhe marrje të informatave përveç se përmes
shpalljes së Allahut Azza wa Jall. Kthehemi tek ngjarja rrëfimi jon. Muhamedi alayhi salatu wasallam përmend që njetën e varrezave është taku, njetën do të thot pas vdekjes, njetën e që quhet jetën e berzahut, janë takuar Musau dhe Ademi. Ademi alayhi salatu wasallam është njeriu i parë, babai i gjithë njerëzimit, që Allahu Azza wa Jall krijoi atë me dorën e tij në ditën e Xhumah dhe e futi drejt për së drejt jetën dhe gjallërinë tek ai dhe i urdhëroi melekët që t'i bëjnë sejdë shej nderimit ndaj Ademit alayhi salatu wasalam dhe Allahu Azza wa Jall ia mësoi emrat e gjithë gjërave që ishin në do thot të nevojshme për Ademin dhe për njerëzimin dhe shumë gjëra tjera që janë privilegj i Ademit alayhi salatu wasalam. Ai u takua me njërin nga bitë e tij me Musaun alayhi salatu wasalam. Musau alayhi salatu wasalam pejgamberi më i madh që u dërgu tek Benu Israilet dhe ati do thot Musau alayhi salatu wasalam Allahu ja zbriti librin e madh të shejt, librin që e ka emrin libri Tevrati, që në tek ishte udhëzim, mëshirë dhe dritë për ata që e ndjekin atë. Dhe pa dyshim që ishte libër i Allahut Azza wa Jall si shkak, do thot si privilegj që ja kishte zbritur Benu Israilve. Ky libër ju dha Musaut alayhi salatu wasalam. Musau alayhi salatu wasalam nëse e marrim dhe e shqyqojmë në aspektin e privilegjit dhe cili është më ingritur, e shohim që më ingritur është Musau tek Allahu Azza wa Jall sa Ademi. Dhe këtë ne e dim që një nga 5 pejgamberët e mëdhaj të sprovuar e që sprovat i të i kaluan me sukses, një prej tëre ishte Musau alayhi salatu wasalam. Dhe Allahu Azza wa Jall përveç që ja kishte zbritur librin, ja kishte dhe një veçori që nuk i kishin pejgamberët tjerë. Ai Musau ishte pejgamberi që Allahu Azza wa Jall e përzgjodhi dhe komunikoi me te pandërmjetësues. Që do të thotë, shpalljen Allahu i ja zbritte pejgamberve të tij përmes melekut Xhibril, ndërsa Musau të Allahu Azza wa Jall i ja zbriti shpalljen pandërmjetësim. I foli ati me fjalë, që Allahu Azza wa Jall i foli me fjalë dhe Musau i ndëgjoi dhe i kuptoi ato fjalë. Kështu që Musau alayhi salatu wasalam është më ingritur dhe pa dyshim që në mesin e pejgamberve është pri 5 pejgamberve të përzgjedhur. Këta kur u takuan, debatuan, faktikisht Musau e pyeti Ademin dhe i tha, o Adem, ti ki këto privilegje që ja përmendi? Dhe i tha, pse në nëzore nga gjeneti? Pse bërë atë mëkat? Pse gabove? Pse në nëzore nga gjeneti? Dhe Ademi alayhi salatu wasalam ja ktheu përgjigjen Musaut njëjtë sikurse ja ktheu sikurse edhe vet Musau që e pyeti Ademin. Dhe ja përmendi privilegjet dhe vlerat që i ka dhe në fund të asaj i tha, a nuk ta ka zbritur ty Allahu Azza wa Jall Tevratin që në të shënon se Allahu ka përcaktuar çdo gjë që do të ndodh para se ti krijoj? At Musau alayhi salatu wasalam tha po, tha atëherë dije që edhe mëkati që unë e bëra dhe si rezultat i saj u largova nga xheneti dhe zbrita në tokë, edhe ajo ishte me çat përcaktim të Allahut Azza wa Jall. Dhe për këtë Muhamedi alayhi salatu wasalam tha, Ademi kishte argument më të fortë se sa Musau. Ademi e mundi Musau në këtë diskutim apo thënë ndryshe në këtë polemik të shkurtër. Aje që dëshiroj të ndalem në të dhe të përmendi pas asaj që përmenda se duhet t'i dorëzohemi urdrave dhe ligjeve dhe do të thot lajmeve që kanë orë përmes Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu të pranojmë se jeta pas vdekjes është një jetë që ne nuk kemi mundësi ta kuptojmë drejt atë, por në të ka kënaqësi dhe ka vuajtje, ka shpërblim dhe ka ndëshkim. Çështja më e rëndësishme që nxirret nga kjo hadith është çështja e besimit ton në kadan dhe në kaderin. Në përcaktimin e Allahut Azza wa Jall para se ti krijoj gjërat. Allahu Azza wa Jall ka përcaktuar çdo gjë. Para se ta krijoj tokën dhe qiejt, para se ti krijoj krijesat, njerëzit dhe krijesat tjera, ai krijoi lapsin dhe e urdhëroi atë që të shënoj çdo gjë që ka për të ndodhur deri në ditën e gjykimit.
dhe ai shënoi çdo gjë që kishte për të ndodhur deri në ditën e gjykimit, dhe Muhamedi alayhisalam përmend që tash etutje më nuk ka ndryshim të asaj që Allahu azza xal ka caktuar dhe ka shënuar në pllakën e ruajtur mirë Lauhi al-Mahfuz që quhet në Kur'an. Çështja e besimit në kadan dhe në kaderin, në përcaktimin e Allahut azza xal për gjërat para se të ndodhin ato, dhe ndodhi atyre në përputhje të plotë me atë që kishte përcaktuar Allahu azza xal, është njëra nga 6 kushtet, shtyllat e besimit. Që njeriu pa i plotësuar këto 6 kushte të besimit nuk konsiderohet besimtar. Nuk është imani i tij i vlefshëm pa i besuar të gjitha këto 6 kushte dhe të mos ketë në to fare hamendje dhe dyshim. E 6-ta nga këto është besimi në kadan dhe në kaderin, në përcaktimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Kadaja dhe kaderi përmendën në Kur'an dhe përmendën në hadithe autentike të Muhammedit alayhi salatu wasalam, saqë kur kishte ardhur Gjibrili dhe kishte pyetur Muhammedin alayhi salatu wasalam për shumë pyetje. Prej tyre edhe tregom se çfarë është imani, pejgamberi alayhi salatu wasalam kur ja definoi imanin nuk përmendi definicion, por përmendi vepra që duhet njeriu të ketë. Ato rrjedhimisht janë çështje të besimit. Dhe i përmend të besosh Allahun, të besosh ditën e gjykimit, të besosh ringjall, i përmendi të besosh melekët, librat dhe senet, dhe në fund tha dhe të besosh në kadan dhe në kaderin. Tu'mine bil kaderi khairihi wa sherrihi, të besosh kadan dhe kaderin, për saktimin Allah të zëvzhel, të mirën dhe të keqen. Që do të thotë, Allahu kishte ka caktuar të mirën dhe të keqen. Gjdo gjë është me caktim të Allahu të zëvzhel. Dhe shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam përmendin që Muhamedi alayhi salatu wasalam u kishte mësuar atyre kadan dhe kaderin dhe u kishte dhënë shembuj konkret që dinë dhe t'jenë të bindur se kjo është e pandryshueshme, sikur se në hadithin e Ibn Abbasit radhiyallahu an, ku i kishte thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, o djalosh, dije që sikur të gjithë njerëzit edhe e gjenët të mblidheshin që ta bëjnë ty një të keqe, s'kan mundësi të që ta bëjnë atë keqe ty. Nëse nuk ta ka shënuar Allahu, nuk ta ka caktuar Allahu azza xal, dhe dije që nëse mblidhen të gjithë ata, njerëzit dhe gjën që ta bëjnë një të mirë, por Allahu nuk ta ka caktuar të mirë, nuk kanë mundësi që ta bëjnë, thot pejgamberi alayhis salam, "Urufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf", sepse janë ngritur lapsat dhe janë terur fletushkat, nuk ka ndryshim të asaj që Allahu azza xal e ka shënuar para se të krijojë njerëzit 50,000 vite. Për këtë shkak, ne e besojmë këtë dhe jemi të pa luhatshëm fare në çështjen e imanit tonë në kadon dhe në kaderin, dhe se çdo e mirë apo e keqe që na godet në vetët tona, në familjen, rrethin, shoqërinë dhe kështu me radhë, është me caktimin e Allahut azza wa xal. Dhe se ajo që na ka goditur nuk ka pas mundësi që të mos na godas, dhe ajo që nuk na ka goditur s'ka pas mundësi që të na godas. Kështu që të gjitha ato duhet të ti kuptojmë mirë dhe të jemi të bindur dhe të dim që shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sikur se Hudhaifja, Abdullah ibn Mesudi dhe të tjerët thonin se nëse një njeri jep sadaka sa kodra e madhe e Uhudit, ari dhe argjend për hir të Allahut azza wa xal, Allahu nuk e pranon nga ai përderisa nuk e beson kadon dhe kaderin. Përderisa nuk e beson caktimin e Allahut azza wa xal, nuk e beson kadon dhe kaderin. Ashtu si që përmendëm, nuk vlen vepra. Që do të thotë, nuk i vlen ati as sadakaja, e as namazi, e as agjerimi dhe kështu me radhë, për diri sa nuk e beson Allah në zëvzhel drejt, dhe nga besimi është besim në kadon dhe në kaderin, se çdo gjë që Allahu në zëvzhel e ka përcaktu do të ndodh, e mirë qoft apo e keqe. Besimi në kadon dhe në kaderin, i jep njeriut një qetësi dhe e din se ai pa dyshim që ka për të kaluar në ato gjëra që Allahu azza wa jalla ka përcaktuar dhe është i bindur se Allahu nuk përcakton për robërit e tij besimtar vetëm se të mirën. E mira nuk është kush që të jetë ashtu vetëm se si ti e mendon të mirën për veten tënde, por Allahu azza wa jalla dëshiron për robërit e tij të mira, edhe nëse në fillim ka mundësi që ato të duken jo të mira. Sikurse shembujt që janë do thotë të jetës tonë praktike, njeri ju kur shkon të një mjek për të kontroluar, dhe a i jep barrat të saktuara, ato kanë mundësi që t'jen në shijet të hidhura dhe jo të këndshme dhe kështu me radhë,
dhe duhet që të t'i përdorim ato me orare të caktuara, ndoshta edhe ta prishim gjumin për ta marrë atë barë dhe kështu me radhë. Të gjitha ato janë jo të mira për ne në shikim të jashtëm, po janë të dobishme për shëndetin tonë. Dhe kështu me ne kështu e kuptojmë edhe çështjen e kadas dhe kaderit. Allahu Azza wa Jall ka caktuar çdo gjë për besimtarët në mënyrë të mirë dhe në dobi të tyre, por ka mundësi që të mos kuptohet nga ana e besimtarit në pamje të jashtme e mira dhe dobija, por pastaj ta kuptoj më vonë, ta kuptoj do të thotë rezultatin pozitiv që e kishte, që e kishte ajo që ju ka caktuar ati, qoftë nga e mira apo nga ajo që është e hidhur dhe e keqe për njeriu në shikim të parë. Kjo padyshim që duhet që të kuptohet mirë në këtë rrëfim që u përmend, sepse Ademi dhe Musau alayhi salatu wasalam diskutuan rreth saj. Ademi alayhi salatu wasalam nuk u argumentu, faktikisht Musau alayhi salatu wasalam kur ja drejtoi Ademit këtë pyetje dhe këtë problematik të tij dhe kishte kërkesë faktikisht pse bëre këtë mëkat në nxjerrje nga xheneti, Musau alayhi salatu wasalam ju drejtu Ademit jo për ta mohu kaderin, asese, por pyetja e tij ishte drejtuar Musau alayhi salatu wasalam, që pyetja e Musau ishte drejtuar Ademit alayhi salatu wasalam, që një farë lloj dashurie që kishte Musau për me qenë në xhenet, e se si e bëre këtë mëkat që tashmë nuk e kemi ato, du të shumë më lodhë që të arrim xhenetin. Ndërsa çështja e Ademit dhe përgjigjja e tij ishte në përputhje të plotë me kaderin, me caktimin që ne jemi duke diskutuar dhe duke folur për te, sepse ai u tregoi dhe tha Allahu e ka caktuar që ta ndodh kjo dhe s'ka pas mundësi që të mos ndodh. Dhe për këtë Ademi alayhis salam kur e dha këtë përgjigje u qetësua edhe Musau alayhis salam, sepse ja kujtoi një diçka që është e shënuar të gjitha librat e Allahut Azza wa Jall që i ka zbritur, dhe se çdo gjë që ndodh e mirë apo e keq e qoftë është në përcaktimin e Allahut Azza wa Jall, edhe nuk ka mundësi që njeriu të dalë jashtë përcaktimit të Allahut Azza wa Jall. Ndërsa këtu është një keshkuptim që njerëzit, shumë prej njerëzve faktikisht e përdorin si argumentim këtë për të legjitimuar mëkatet e tyre, kjo është një gabim, sepse Musau alayhi salatu wasalam nuk ja drejtoi pyetjen Ademit që Ademi ta mundohet ta legjitimojë mëkatin e tij. Por Ademi alayhi salatu wasalam tregoi që musibeti, caktimi që ju kishte shkruar atij të ndodh është me kaderin Allahut Azza wa Jall. Ndërsa për mëkatin e tij ai kishte kërkuar falje. Por kjo që ka ndodhur në raport të përgjithshëm është caktimi i Allahut Azza wa Jall, dhe në këtë nuk ka mundësi që të ndërhyjë askush tjetër. Ndërsa për mëkatin timun duhet që të kërkoj falje. Për këtë nuk lejohet që të argumentojmë me caktim, me kader në mëkate. Nuk lejohet që të argumentojmë me kader, me caktim në mëkate. Pse e bëre këtë mëkat, po ishte caktim? Jo, asesi. Por në fatkeqësi lejohet që të argumentojmë me kader. Do të në ngjan një fatkeqësi, atëherë ne argumentohemi dhe themi e ka caktuar Allahu që të ngjan kjo, të ndodh kjo, të na godas kjo dhe kështu me radhë. Ndërsa në mëkatet që ti je veprues i tyre, nuk lejohet që të argumentohemi me kader. Dhe mu për këtë, Ademi alayhis salam në përgjigjen e ti nuk e ktheu përgjigjen ka mëkati i ti, po ka caktimi i Allahut Azza wa Jall, ka musibeti, ka kjo fatkeqësi që ishte largimi nga xheneti, dhe të regoj që kjo ishte e shënuar, ndërsa mëkatin nuk i atribuoj që Allah ka shënuar mëkatin ta veprojone. Edhe pse edhe mëkatet e bijve të Ademit nuk janë jashtë caktimit, por Allahu Azza wa Jall të regon që mëkatet nuk i mveshen ati, mëkatet i kryen njeriu, dhe për to nuk ka mundësi që të arsyetohet me caktim, me kader, sepse janë në përzgjedhjen e ti. Por kur të ndodh një fatkeqësi, ne themi, qadder Allah wa ma sha'a fa'al. Caktimi i Allahut ishte dhe ai vepron çfarë të don. Çdo të thotë kur të ndodh një kader. Ndërsa kur ne e bëjmë një mëkat, nuk themi kështu, por ne duhet që të nxitojmë, të bëjmë teube, pendim, të kërkojmë falje tek Allahu Azza wa Jall për faljen e atij mëkati, dhe nëse ai mëkat lën gjurmë, pastaj këto gjurmë janë si shkak i kaderit të Allahut Azza wa Jall dhe jo si shkak i mëkatit të kryer.
Ka dhe shumë gjëra që duhet t'i përmendim lidhur me këtë rrëfim të Muhamedit alayhi salatu wasalam pas një do thot pauze të shkurtër. Shikues të nderuar, rikthehemi që t'i përmendim disa nga dobitë e nxjerrura nga ky rrëfim i Muhamedit alayhi salatu wasalam. Përmendëm që çështja kyçe dhe themeli i krejt këtij rrëfimi sillet rreth kaderit, caktimit që ne duhet ta kemi, dhe që ne duhet të jemi të bindur rreth saj, dhe ajo është se Allahu Azza wa Jall çdo gjë që ndodh në këtë gjësi ka caktuar para se të ndodhë ajo, dhe se nuk ka mundësi të dalë asgjë në këtë gjësi jashtë caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Sa që pejgamberi alayhi salatu wasalam jo vetëm veprimet, por edhe gjendjet e njeriu që kalon nëpër tu, i ka përmend se ato janë me saktim. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, edhe vullneti për me punu, por edhe dembelia, përtacia janë me saktim. Që do të thotë, edhe ato gjendje që njeriu ndonjëherë ka më shumë vullnet për të punuar, ndonjëherë ka dembeli dhe përtaci për të bërë punë, edhe këto janë me saktim të Allahut azza wa jall. Saqë shokët e pejgamberit alayhis salam të regonin se dhe ngritja dhe ullja e gishtë është me caktim. Që do të thot, edhe këtë Allahu Azza wa Jall e din dhe e ka shënuar. Pasi që Allahu Azza wa Jall i din dhe i ka shënuar të gjitha ato, pse atëherë ne të veprojmë, pse ne të punojmë, pse të lodhemi? Dhe pyetja e dytë, pse melekët të marrin shënime fjalët tona, pasi që ato janë të shënuara? Pse ti marrin shënime kur ato janë të shënuara? Veprat tona janë të shënuar dhe kështu me radhë. Përgjigjja e pyetjes së parë, pse të veprojmë, pejgamberi alayhi salatu wasalam vet ai përgjigjet në hadithin që e shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij duke thënë i'malu fasayra Allah i'malu kullun muyassarun lima khuliqa la. Punani, veprani punë të mira, secilit nga ju do t'u lehtësohet puna për të cilën ai është krijuar. Që do të thotë, ne nuk jemi krijuar këtu që të argumentohemi me kader. Dhe të themi janë çdo gjë është e shënuar, janë të kryera këto punë, të presim përfundimin, a do të shkojmë në xhenet apo jo. Por pejgamberi alayhi salatu wasalam e kthen çështjen tek çështja e nënshtrimit dhe veprës punës. Dhe për këtë edhe ka argumente të shumta, wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Thot Allahu azza wa jalla në Kur'an në surën Tauba, thuaj ju njerëzve, o Muhammed, le të punojnë punë të mira. Allahu pejgamberi i tij dhe besimtarët janë dëshmitar të punëve të tyre. Nëse janë të mira, janë dëshmitar se janë njerëz të mirë këta. Nëse janë të këqija, janë dëshmitar për ta se janë njerëz të këqij dhe kështu me radhë. Çdo të thotë, çështja që është e kërkuar nga njerëzit nuk është debati dhe diskutimi rreth kaderit, se çka ju ka përcaktuar njerëzve dhe çka ju dhe ajo që ju ka përcaktuar duhet që të jetë vazhdimisht e mirë apo që të jetë e keqe dhe kështu me radhë, por çështja e njerëzve është që ti nënshtrohen Allahut azza wa jall duke vepruar punë të mira dhe duke ju larguar të këqijave. Dhe kjo është ajo vija ndarëse mes atyre që Allahu ua dën të mirën dhe atyre që Allahu Azza wa Jall nuk ua dën të mirën. Atyre që Allahu ua dën të mirën, ata nuk debatojnë dhe nuk diskutojnë për këto fare, por veprojnë punë të mira. Dhe atyre që Allahu nuk ua dën të mirën, ata janë që nuk veprojnë punë të mira, por mirën vetëm me diskutime, debate dhe lloj filozofie të kod dhe të thot që nuk ka kur farfryti dhe përfundimi i tyre është atje ku do të përfundojnë njerëz pa vepra. Që do të thotë, këtë çështje duhet ta kuptojmë mirë. Allahu e ka shënuar çdo gjë, por nuk ka kërkuar nga ne që ne të mirëmi me atë që ai ka shënuar, sepse nuk kemi mundësi të kemi çasje atje. Por atë që ka kërkuar Allahu Azza wa Jall prej nesh është që të veprojmë në përputhje me mësimet që ai ka dërguar rrjedhimisht që i ka zbritur në Kur'an apo i ka dërguar përmes Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ne duhet këto ti marrim, këto mësime, këto udhëzime, ti ndjekim këto rrugë të këtyre njerëzve që janë pishtarë ndriçues pejgamberëve dhe pastaj jemi ata që i kemi marrë sebepet për të arritur tek vendi i lumturisë tek xheneti. Ndërsa ai i cili nuk i merr sebepet që të arrijë lumturinë për hashme xhenetin dhe argumentohet se Allahu ma ka caktuar që të jem banor i zjarrit, ai njeri ka gabuar rrugën dhe përveç se ka gabuar, munduhet që edhe fajin e devimit të tij t'ia lë Allahu azza wa jall. Allahu azza wa jall është i pafajshëm për
mëkatet dhe veprimet e këqija që i ndërmarrin krijesat dhe njerëzit. Për këtë duhet që ta kuptojmë mirë çështën e kaderit, ne jemi të urdhëruar të nënshtrohemi Allahut duke i kryer urdhrat e tij dhe duke u larguar nga ndalesat e tij dhe nuk jemi ata që jemi urdhëruar të mirëmi me debate se çka ka shënuar dhe çka nuk ka shënuar Allahu dhe të me tmetat tona ti arsyetojmë me çështjen e kaderit, caktimit. Kjo nuk është e kërkuar, por është e kërkuar kryerja e veprave, puna. Dhe çështja e dytë që e përmendëm, pse melekët ti shënojnë atëherë? Pse melekët ti shënojnë kur ato qenë kanë shënuara? Pse melekët ti shënojnë? Fillimisht, melekët nuk dinë se çka ka shënuar Allahu Azza wa Jalla në Lauhi al-Mahfuz. Ata nuk e dinë se çka ka shënuar Allahu Azza wa Jalla aty, por Allahu u jep atyre në kohë caktuara çastin me ditë se çka ka aty. Për këtë dhe i marrin shënime se çka ka ndodhur brenda vitit apo diçka e ngjashme. Ndërsa nuk kanë çastje absolute se çka ka shënuar në Lauhi al-Mahfuz, në pllakën e ruajtur mirë që Allahu aty ka shënuar çdo gjë. Çështja tjetër është se Allahu ka bërë që melekët të shënojnë që të jenë ruajtës edhe dëshmitar të fjalëve dhe veprave tona, që përveç se Allahu Azza wa Jalla i din ato, ti ruaj edhe dikush nga krijesat, meleku është krijesa, po ti ruaj ato dhe të dëshmoj se ti ke vepruar kështu, ti ke thonë këtë fjalë, dhe që njeriu të mos ketë mundësi të arsyetohet. Të mos ketë mundësi ti mohoj ato që i ka vepru. Që do të thotë kjo është nga drejtësia, nga drejtësia e Allahut Azza wa Jalla, që Allahu dëshiron që robit t'ja ngris argumentin për ato që i ka lën pa i kry, për ato që i ka vepru nga mëkatet, jo vetëm me diturinë e tij që e ka shënuar, por edhe me dëshminë e melekëve që ishin pran ti dhe i shënonin fjalët dhe veprat e tij. Bile edhe më shumë se sa kaq për njeriu në ditën e gjykimit dëshmon trupi i tij, gjuha e tij, dora e tij, këmba e tij, syri i tij dhe kështu me radhë. Dhe Allahu Azza wa Jalla i bën që krejt trupi të dëshmoj se çfarë ka vepruar. Dëshmon për të toka, dëshmon për të qielli, dëshmon për të çdo gjë se ishte njeriu, njeri i mirë apo ishte njeri i keq. Ishte besimtar apo ishte mos besimtar dhe kështu me radhë. Për këtë urtësia e shënimit të këtyre nga ana e melekëve ka të bëjë me atë se të jetë edhe një argument shtesë ndaj njeriu që të mos ketë mundësi të arsyetohet apo t'ja lë fajet se Allahu e ka caktu për mu këtë dhe ka ndodhë për ndryshe s'kishtë ndodhur. Po, një themi, Allahu ka kërku nga ti vepër edhe pastaj t'a ka jep mundësin e veprës, t'a ka jep mundësin e veprës, të thotë mundësin e kryerjes e punëve të mira, apo edhe të këshijave, dhe pastaj ka bërë që dikush të vëzhgën ty, t'i shënën të mirat, apo edhe të këshijat e tua, që nesër të mos ketë mundësin njeri ju në ditë në gjykimit, ta fajson asken tjetër pos vetës së vetë. Kjo edhe shumë dobi tjera nëzirën nga kjo rëfimi Muhammedit Alehi Salatu Veselam, por ne po mjeftohemi me kaqë, lusë Allah në zëzhel që të në jep diturit e dobishme dhe të në ruaj nga ajo e pa dobishmja dhe të në mundsoj që në zemrat tona të ketë bindje të plot ndaj asaj që Allahu dhe pejgamberi Alehi Salatu Veselam në kanë lajmruar dirën takim, o sallallahu a sallam ala nebijina Muhammed.